i cili sikurse edhe shumë fshatra të tjera të Kosovës gjatë kohës së luftës është shkatruar pothuajse tërësisht, ndërsa fal bashkëdhetarëve sot ky fshat numëron rreth 600 shtëpi mbi 1000 banorë, shumë firma të lëvë pastaj sera, por edhe tufa delësh e begatojnë këtë fshat. Është një kronikë cilën do ta shohim në vazhdim te kolegut Batir Cakolli. Zborës i shtime se gjatë luftës nga forësat serbe ishte shkatruar plotësisht, por pas lufte me ndimën e qindra gurbegjinjve të kësaj ane, fshati është shëndruar dhe ka marrë një pamje të bukur. Për rreth shtëpive, malet e bukura dhe natyra të reshtje jashtojnë heshin. Kryetarët të fshatit banorët kanë zgjedhur një studente, ajo flet për të arritur edhe problemet e banorve. Në fshatin ton, tani pas 15-16 viteve që është shkatruar fshati tërësisht, banorët në përgjithësi jetojnë në kushtet mira. Nuk kemi prej atyre familjeve që janë në kushtet të jetë vështira, ekonomike mirë, po në përgjithësi mirë. Zakonisht, çdo person në familje mirët me bujqësi, mirët me punë ndërtimore, punan punë ndryshme, punojnë edhe në personat të tjerë në për vende institucione shtetërore publike, për shembull siç janë komuna. Nymaja e fshatit me investimin e mërkimtarëve dhe ndihmën e Ministrisë të Bujqësisë punon ferma e lovëve të Heset Bajramit. Ka mbi 30 hektar lovë, por punon edhe tokën. Unë kam 30 cupa lëm, ka ndihmu Ministria e Bujqësisë, më ka dhënë grant shtollën, plemën, një traktor, një prokolic. Për këto jena 6 antarë, tjerët i kam Zvicër, për muna me vetë. Dishka del edhe për këto ujtë, me deshme punu, del dishka. Mërgjimtari tjerë kanë investuar edhe në sera. Adnan Muaremi kanë ndërtuar disa sera në bashkëpunime e vëzrit në mërgjim. Edhe në këto ditëdimri, salata, qepe, perime tjera gjendë në serat e ti, po përgatitën serat edhe për dreza. Edhe për moment në kemë mjëllë me salat gjelë për të marrë ullë, kemë edhe kip, fletë kipë tash edhe, edhe a jetuat në të jetuat, jetuat për tyne, nëse punën kole vërdi. Sa të familjes i në barë me këtë dhe? Jemi 7 të familjes, po punojmë bashkë edhe me vladin. Dy familje do në jetuat për, punojmë, nuk jetuat vetë për tyne, po jetuat në fratë, kole vërdi. Problem për banorët e Zborësit mbetet udhëtimi këmbë deri në 5 kilometra i disa fëmijëve nga lagja të Opilve. Dimri sipas fëmijëve rrezikon nga kafshët e egra ekziston, por shkollimi nuk e lëm, thon disa fëmijë. Unë më mbja me u thushëm se është udha shumë e gjatë edhe po zhyt me ka po vim kënej në shkollë, është edhe ftaft, po dolin qente nda cak kënejve që shtira është. Shumë është rruga gotë, po edhe ata be koqë. Ko qenë nga takë shumë, ko qenë nga takë që është qishpishe, edhe rruga kërë për shamëll fëtëft, ko është fëtëft, bëmët atë shumë lëqë për shamëll, është rrugë bëllë kiqë. Shkolla ka kushtet të mira mësimi edhe është saktuar kuadër i kualifikuar për punë. Është një largësi e disa nxënësa deri në 4 km në dy drejtimet. Gjdo vjetë kemi bënë kërkes në kuvendin komunal, kështu që të ndihmojnë për transport. Nuk në kanë përgjegjë, nuk e di pse, arsye nuk japin, kurse për çdo vit marrin shënime sa u duhen zonësat. Megjithatë, këto shtëpi të bukura gjatë dimrit janë të mbyllura, me që pronarët janë në shtetet ndryshme të Evropës. Zborësi është larg qendrës së shtimit, vetëm 7 km, por shpërngulje nuk ka.